Kinematografia shqiptare është tronditur nga një lajm i hidhur ku aktori legjendar Gjevdet Ferri ndëroi jetën në moshën 59 vjeçare duke humbur betejën me një sëmundje të rëndë që kishte. Por kush ishte Gjevdet Ferri? Në 1982 diplomohet në Akademinë e Arteve Dega e Dramës dhe më pas mbetet pedagog i mjeshtërisë së aktorit në këtë akademi. Vazhdon karrierën akademike deri në detyrën si dekan i Fakultetit të Artit Dramatik pranë kësaj akademie. Ka interpretuar në rreth 30 role në kinematografi e teatr, por suksesin më të madh si aktora e ka arritur në filmin artistik, rreth 13 role. Pothuajse në të gjitha filmat ka qenë rolin e protagonistit, debuton në vitin 1980 në Skëter 43 si Ariani dhe po atë vit në Vëllezër dhe Shok duke rënë në sy për rolin e Markos. 5 vjet më vonë në vitin 1985 është bërë i njohur me interpretimin e rolit të Agronit në filmin e dytë të tij Hije që mbeten pas. Në mishërimin që i bëri figurës së Gorit në filmin tjetër Dhe vjen një ditë, me të cilën u nderua me medaljonin e festivalit me 1986, bie në sy cilësitë të tjera interpretive si natyrshmëria, qetësia dhe thjeshtësia shoqëruar nga karakteri drejtpërdrejti të vepruarit, u dallua për një individualitet të veçantë aktoresk. Rolet të tjera të spikatura për aktorin Gjevdet Ferri janë edhe ai i palit në Besa e kuqe, Sandri në Vendimi, Trimi në Përrall nga e kaluara, Martini në Treni niset në 7:05, John Kadri në Vitet e pritjes me rolin e Sakos në filmin Dasma e Sakos. Gjevdet Ferri arrin sërish në një pikë të lartë artistike të interpretimit. Në vitet 1995 deri në 1999 ishte drejtori i Qendrës Kombëtare të Kinematografisë, duke marrë sërish këtë post në vitin 2006, ndërsa në vitet 99-2001 ishte drejtori i Teatrit Kombëtar. Është specializuar në fushën e menaxhimit të institucioneve artistike në Amsterdam e Oxford. Në periudhën kohore 96-98 ishte deputet i Partisë Demokratike në Kuvendin Popullor. Në vitin 2004 është bashkëthemelues i Shoqatës së Kineastëve Shqiptar, duke qenë edhe kryetar i parë i kësaj shoqate. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar në lidhje me lajmin e lidhur të ndarjes nga jeta të aktorit Gjevdet Ferri. Meta e shpreh ngushëllim familjarëve dhe shpreh se kujtimi i tij do të mbetet i paharruar. Por gjithashtu ka qenë edhe kryeministri Edi Rama, i cili ka reaguar nëpërmjet rrjeteve sociale. Rama ka publikuar një foto të Ferrit dhe mbi të shkruan: "Lam të mirë Gjot, s'kam fjalë."